Shoqatat e mbrojtjes së kafshëve kanë ngritur shqetësimin se qente ndacak në Lesh janë keq trajtuar gjatë procesit të grumbullimit të tyre. Jolanda Nika, vullnetare për mbrojtjen e kafshëve, shprehet se është skandalizuar kur ka parë mënyrën se si këto kafsh grumbulloheshin dhe mbaheshin në kushte të këqija, pa ujë dhe ushqim. Ajo u shpreh se përgjigjja që kanë marrë nga kryebashkiaku i Lezhës në lidhje me këtë problem i ka lënë pa fjalë. E taku me kryetarin. Kryetari tha, unë kam marrë një vendim, tha, ja kam dhënë tinde një firme, tha, ata tha, do merren me këta, unë tha, nuk merren me qejta. Tha, si më nuk merren ju me qejta? Po, original, ishtu nga ka thonë, vjen shumë keqe. Edhe, na, a di që nga tha, pse s'keni arta ju 7 femna, tha, s'keni arta me fikë zërmin qmin. I thome, nësi në zirë fikë, se më zëtë një. Ne i nga ka fëzdashte. Turp, për bashkit që nuk marrin vendime, për me i sterilizu, me i vaksinu, sepse edhe njerëzit sensibilizohen, nuk i kanë ma frikë, nuk i gjujnë, nuk i shtynë. Specialisti veterinar pranë bashkisë së Lezhës, Gjovalin Kacele, tha se bashkia po ndjek të gjitha procedurat ligjore për grumbullimin e këtyre kafshëve. Kjo fushat, e theksoj edhe njëherë, do të bëhet si mas planit i cili është parashikuar në përputhje me legjislacionin e veterinar për shërbimin në njësitë e qeverisë vendore. Për disa ditësh, firma e cila ka fituar tenderin, ka nisur punën për grumbullimin e qenve ndacak në Lezhë dhe Shëngjin. Si pas planit të hartuar, veprimi për trajtimin e qenve ndacak, që do zbatohet në një periudhë 6 javore, ka si qëllim, identifikimin, vaksinimin dhe sterilizimin e tyre. Gjithashtu, është planifikuar eliminimi i qenve ndacak, si pas rastit të parashikuar në ligj, kur janë bartës të sëmundjeve të rrezikshme dhe të patrajtueshme me metodën e eutanazis.